jemi së bashku me zonjën Eni. Është orari i rubrikës Shqimin e Gjyq dhe ndërmjetëse jonë është këtu pranë meje. Shëndetje Ardit. Erdha unë pranë teje. Më në fund së bashku sepse vërtet kemi pasur një lumë pyetjesh këtë periudhë, që kush Arditi, si është Arditi, ja ku është Arditi, kështu që unë jam shumë e lumtur që jemi sërish së bashku. Okay. Jo vetëm për dëshirën që të kam këtu prej vitesh, por që edhe për një nevojë të jashtëzakonshme, sepse seancat tona janë pak të nxehta dhe prezenca tënde është ndryshe. Kështu që Mirë, shumë mirë. Përsa kohë që jam këtu në këmbë pranë, jam shumë mirë. Zonjën e Mine, përshëndesim. Shëndetje, është ky herë dhe herë u bën e mirë. Ky gjithë kaloi. Faleminderit. Sot kemi ardhur për problemin që ka Zonjën e Mine me djalin e saj Albanin, të cilin e përshëndesim gjithashtu. Shëndetje, faleminderit. Unë çështjen po e kaloj më njëherë tek ju, Zonjën. Faleminderit. Pse ka sjell nëna djalin këtu? Faleminderit. Po. Përshëndetje të gjithëve, sot jemi në një ditë të veçantë, 7 marsi dhe nesër kemi 8 marsin. Atëherë një urim të veçantë të gjithë mësuesve, para të cilëve ulemi dhe për ulemi me shumë respekt për dashurinë e jashtëzakonshme dhe mësimet e vëra që ato na kanë dhënë. Ne jemi sepse ata na kanë edukuar të tillë. Kështu që personalisht po besoj që dhe në emër të Arditit dhe stafit, një urim të jashtëzakonshëm për çdo njërin prej jush, të cilët jeni ata që ne na keni krijuar të tillë. Faleminderit. Megjithatë Ardit, më lejoj që për herë të parë, ndoshta është rastësi që ka dhënë dhe data, të bëj një urim të veçantë për nënën time. Asaj i përputhen të dyja sot, edhe profesioni, edhe mëmësia. Kështu që urimet më të mira nënë e dashur, unë jam, sepse ti më ke bërë të tillë. Kështu që unë kam një emocion shumë të veçantë sot për këtë urim, sepse e di që ajo shumë modeste dhe nuk i pranon këto gjëra, por unë nuk e di e ndjej personalisht që mbas kaq vitesh në media, një herë të vetme të paktën ta uroj nënën time publikisht. Urime nëna ime. Atëre, Emine e dashur. Po. Ti je një nën. Po. Dhe Zoti nuk mund të bënte një gjë më të mirë në tokë se sa të krijonte nënat. Kështu që nëna është gjithçka. Dhe e kuptoj vështirësinë që ti ke ardhur sot për ballë Albanit. Megjithatë më lejo ti them dhe Albanit shumë faleminderit. Albani vjen nga Turqia. Po, faleminderit. Dhe ke lënë familjen, punën dhe je përgjigjur më një herë thirrjes time. Të falenderoj shumë nga zemra sepse koha nuk është që favorizon shumë ardhjen tuaj. Faleminderit Alban. Atëre bashkarisht besoj që urojmë në veçanti të gjithë shqiptarët në Turqi. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve atje që na ndjekin po me kaq dashuri seancë mbas seancë.